Se po, po kur i marrë, në fund dhjetorit pra. Po kemi 30 vjet. 30 vjet. Po për momentin kemi pas dhe ma shumë, po tani për si vjet kemi 7 dynym. Shumë e vështirë. Një vit punë, duke fillu që ke farishtet, me kultivimin e farishteve që në janar, shkurt, është mundim i madh. Krahasim me kulturat e tjera ka çmim. Prandaj i përkushtohem dhe neve kaq është i mundimshëm, po i përkushtohem më shumë se në krahasim me kulturat e tjera është më me fitim. Po për momentin vjet ka shku deri ke 6000 lekë. Po të thomi leverdishëm në asnjëherë si jemi të kënaq për shembull, po asi me të tjerat na shik ma sigur ngel diçka. Ja punëtore, transporti, sistemi vaditjes. Po duhet përmirësu, s'ka sistem vaditje. Është në vështirësi të madhe. Dy veta e burrë grua. Kështu që po ta zgjerosh do të kesh fuqi punëtore, do të kesh agregatet tuaja, do të krijosh fermë. E kishte rigonin të punë.